Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Dashi, ju jeni shumë të zënë me çështjet e biznesit dhe në lidhje me investimet që kërkojnë angazhimin tuaj personal. Disiplina do të jetë karta juaj fituese. Mund të ketë disa diskutime në çift sepse partneri nuk e vlerëson mënyrën tuaj të re të bërit të gjërave. Do të përpiqeni të keni një komunikim të mirë me të gjithë. Demi, sy tuaj janë përqendruar aktualisht në karrierë. Hëna dhe Urani do t'ju ndihmojnë në këtë fushë. Përpiqeni të mos tregojeni të padurueshëm dhe të krijoni keshkuptime me partnerët ose kolegët. Nëse jeni dashuruar, do të përpiqeni të bëni realitet çdo ëndër që keni patur. Binjakët, nëse po mendoni të bëni disa ndryshime në mjedisin e punës, duhet ta nisni nga dekorimi i zyrës. Një ambient i rehatshëm dhe funksional do ju bëjë më produktiv në punë. Nëse jeni të dashuruar, do gëzoni një qetësi dhe lumturi. Nëse jeni beqar, do përballeni me pengesa të ndryshme. Kaforja, nëse jeni duke kërkuar diçka stimuluese, duhet të pranoni propozimin e dikujt që dëshiron t'ju shoqërojë në një udhtim të shkurtër. Do të jetë një mundësi shumë e mirë për t'u argëtuar, për të bërë miq të rinj dhe të zgjeroni horizontet tuaja. Shoqëria e partnerit do e bëjë ditën tuaj të mrekullueshme dhe do kaloni momente të këndshme, plot me argëtim. Luani, mos e keni mendjen për argëtim dhe sfida. Mjafton të mbani pranë personin që ju dashuroni dhe dita juaj do të bëhet më e bukur. Mos bëni shaka pa krip, të cilat mund të acarojnë dhe irritojnë partnerin. Një shumë parash nuk do të hyjë në portofolin tuaj ashtu siç pritej. Virgjëresha, aktiv dhe entuziast, jeni të sigurt në vetvete se projektet tuaja po ecin në drejtimin e duhur. Nëse jeni në çift, do ndjeni nevojën për ta zgjeruar përvojën sentimentale dhe për ta pasuruar atë në aspekte të reja. Ditë ideale për një pazar të vogël. Trajtojeni veten me një blerje që e keni shtyrë prej kohësh. Surpriza në dark. Peshorja, në punë pasi të jepni fjalën për diçka, do të bëni çdo përpjekje për ta mbajtur atë. Dëgjoni intuitën tuaj. Nëse flasim për dashuri, një dhuratë, një lule ose një objekt i vogël mund të jetë mjaftueshme për të deklaruar ndjenja dhe dëshira të pashprehura. Do kaloni një mbrëmje të shkëlqyer. Akrepi, sot mund të përballeni me disa surprize që nuk do t'ju bëjnë të ndiheni mirë, por mos u shqetësoni, është diçka kalimtare. Një bashkëpunëtor mund t'ju shqetësojë me argumentet e tij paradoksale. Flisni hapur. Mos e lodhni partnerin tuaj, përkundrazi, përpiquni të pushoni në krahët e tij. Shigjetari, humori juaj do të jetë në ekuilibër dhe nuk do të keni probleme madhore. Do veproni me pjekuri në çdo situatë, do të keni mundësi të shijoni çdo moment të ditës. Lërini shqetësime deri të hënën. Do të gjeni diçka që keni humbur në të kaluarën, mbase një emocion, një interes apo një person. Trajtojeni veten me një masazh gjallërues. Britsjapi, dëshira juaj më e madhe sot është të jeni sa më original. Për këtë do keni mbështetjen e madhe edhe nga hëna. Do keni biseda, shkëmbime, transferime dhe të gjitha do bëhen me gëzim, lehtësi dhe argëtim. Nëse jeni beqar dhe nëse dëgjoni këshillat e një personi të sinqert, do keni një takim mjaft emocional me dikë. Ujori, gjëja më e mëndshur për të bërë në këtë ditë është të shmangni situatat që mund të krijojnë konflikt, qoftë në punë, me familjen ose me miqtë. Keni kujdes që të mos nxirrni fjalë nga goja juaj për të cilat mund të pendoheni. Nervozizmi dhe lodhja eliminohen me pak relaks. Ju nuk keni ndonjë nevojë të veçantë për pushim fizik. Ju po vuani më shumë nga shpërqendrimi mendor. Flini më shumë. Peshqit, rutina e këtyre ditëve do marr fund dhe do i hap rrugë një fazë tjetër, ku do të jeni shumë aktiv dhe dinamik. Jeta shoqërore do të gjallërohet nga takimet e reja dhe kontaktet të dobishme edhe për profesionin tuaj. Mundësitë interesante për punë do të trokasin në derën tuaj.